Të dashur miq, nga 28 korriku deri më 2 gusht, festivali do të mbledh artistë e grupe folklorike nga 9 shtete me qëllim promovimin e trashëgimisë kulturore, ruajtjen e traditave dhe forcimin e miqësisë mes popujve përmes muzikës dhe vallëve tradicionale. Është fjala për festivalin në Karadak, Krisin Tupanat. Dhe për të diskutuar rreth këtij festivali, të ftuar kam koordinatorin Arsim Abazi. Mirëmëngjesi Arsim, dhe mirë se na erdhe në studion tonë. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi që të kemi në studio. Dhe fillimisht për televizionistët, çfarë përfaqëson festivali në Karadak? Kishin Karadak Krisin Tupanat dhe si lindi ideja për organizimin e saj? Festivali ndërkombëtar në Karadak Krisin Tupanat është një festival që mbledh kultura të ndryshme nga gjithë vendet e botës, që ka për qëllim promovimin e trashëgimisë kulturore, shpirtërore, vallet, ritët, duket, zakonet, të gjitha popujve, të cilët përçojnë një mesazh të paqes, të dashurisë dhe bashkëjetesës ndërmjet popujve. Ky festival është i certifikuar dhe i njohur nga Këshilli Ndërkombëtar i Organizatave CIOF, partner zyrtar në UNESCO. Dhe edhe një herë, sa shtete dhe ansamble folklorike marrin pjesë këtë vit? Këtë vit marrin pjesë 8 shtete, gjithsej 12 grupe, duke përfshirë dhe grupet nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut. Po cilat ishin kriteret për zgjedhjen e këtyre grupeve? Festivali në Karadak Krisin Tupanat ka një aplikacion cilin i dërgon shteteve anëtare të CIOF-it për seleksionimin e disa grupeve, cilët mandej bordi organizativ i festivalit për zgjedh ansamblet nga shtetet ndryshme për të qenë pjesë e festivalit. Ne qysh në muajin mars, vetëm kemi bë përzgjedhjen e gjitha grupeve artistike cilat do të jenë pjesë e festivalit Karadak Krisin Tupanat. Dhe çfarë dallon këtë edicion nga edicionet e kaluara? Këtë vit është edicioni 5, një vit jubilej i këtij festivalit, ku pas shumë vështirësive në vitet e para të organizimit, këtë vit kemi një numër të madh të shteteve të ndryshme të cilat prekin Amerikën Latine, Azinë, Evropën dhe Ballkanin, të cilat do të jenë pjesë e këtij festivalit ndërkombëtar. Këtë vit organizohet Trueza Rumbullakt me drejtarë të ansambleve, drejtarë të festivaleve, të muzeve, ku tema të cilën do të flasim është vallja tradicionale burimore, ku do të kemi disa koreografë të cilët do të flasin dhe grupet artistike do të prezentojnë vallën autoktone të secilit shtet cili ka me përfaqësu vendin e vet në këtë festival. Një nder i veçantë është që këtë vit kemi mutafirën nderi që Këshilli Organizativ ka para pa, Suzane Kermer nga Luksemburgu, e cila është një zyrtare e UNESCO-s dhe është përfaqësuese e Evropës Veriore në Këshillin Ndërkombëtar CIOF. Shonë që e ka bërë këtë festival kaq të suksesshëm. Është viti i 5 dhe gjithë këto grupe dhe gjithë këto shtetet e interesuara që të marrin pjesë. Këtë festival e ka pas shumë sukses shumë mikpritja kosovare, do thëtë, cilën e organizon komplet Këshilli Organizativ dhe vullnetarët e këtij festivali, bashkëpunimi i ngushtë me komunat e Kamenicës, Gjilanit, Ferizajit, Vitis, gjë që gjithë artistët për 6 ditë ju hipet një mundësi të vizitojnë dikun 5 qytete në Republikën e Kosovës. Është numër i madh i pjesëmarrësve, po si keni arritur që t'i akomodoni apo si është rregullu ky problem? Mos ta shkruaj problem. Numri i madh i artistëve, po kemi gjetur mbështetje prej gjitha komunave, prej Ministrisë Kulturës dhe gjithë donatorëve dhe vullnetarëve të cilët punojnë prapaskenë për këtë festival. Është punë goxha e madhe dhe më bëri përshtypje dhe gjithata puna vullnetare që bëhet plot e 5 vite. Çfarë shtyn këta vullnetarë që vazhdojnë të jenë pjesë edhe më tej të këtij festivali? Nga opinionet e cilat i kemi marrë nga vullnetarët cilët kanë qenë qysh në edicionin e parë, është një ndër eksperiencave më të mira cilët ata kanë përjetuar në këtë festival, duke njoft kultura të reja, duke kriju miqësi të reja mes shteteve të ndryshme cilët vinë në Kosovë. Arsim, sa është edhe e rëndësishme shkëmbimi kulturor mes artistëve nga vende të ndryshme?
Mund them që është një ndër shtyllat më kryesore për promovimin e trashëgimisë kulturore, jo të vendit tonë, po edhe në vendeve të ndryshme. Kjo krijon ura lidhëse mes shteteve të ndryshme. Ne kemi pas rastin që kemi pas musafer nga shtete të cilat nuk kanë njohin në Republikën e Kosovës si shtet, po që sot kanë thyer gjitha paragjykimet për Republikën e Kosovës, që është rasti me Slovakinë, me shumë vende të ndryshme, të cilat vazhdimisht bëjnë kërkesa të janë pjesë e festivalit në Karadak Kristin Tupanat. Kjo dëshmon që na kemi bërë një punë shumë të madhe në promovimin e kulturës tonë dhe kemi bashkëpunime shumë të suksesshme mes seksioneve kombëtare të CIOF-it në shtetet ndryshme, të cilat edhe nuk e njohin në Republikën e Kosovës, të dërgojmë grupe nga Republika e Kosovës në festivalet ndryshme jashtë vendit. Që të na njohin më mirë dhe të na pranojnë sa më shpejt. Vërtet. Po, çfarë vendi zgjedhë Karadaku në historinë dhe traditën folklorike të Kosovës? Edhe ne atë lutem. Karadaku si vend, çfarë vendi zë në historinë, do thotë në kulturën? Regioni Karadakut njihet për valët burimore autoktone të burrave në regionin e Karadakut. Me që rast edhe kemi vendosur që festivalit t'ja lëmë emrin në Karadak Kristin Tupanat. Është një region kur festivali tashmë zhvillohet në komunat e regionit të Karadakut dhe si trashëgimi kulturore me theks të veçantë i ka valët burimore të Karadakut. Të ndajmë edhe më tej tek organizimi, sa ishte sfiduese që të organizojë edhe këtë vit? Them të drejtën, këtë vit e kemi pas shumë atlet për arsye të eksperiencës shumë të mirë të viteve të kaluara dhe gjithë stafin organizativ që kemi është pjesë e punës, vazhdimësi e punës të viteve të kaluara dhe grupet kemi arrit me shumë sukses ti përgjedhëm dhe gjithçka ka shkuar në rregull. Sa zgjati krejt përgatitja, Arsim? Ky festival me përgatitje mund të them gati se një vit, për arsye që na vjen edhe të udhtojmë jashtë vendit për t'i parë grupet artistike, cilat janë pjesë e CIOF-it për t'i parë, për t'i selektuar për këtë festival dhe gradualisht kemi arrit deri në mars të t'i kompletojmë grupet dhe mirëmi me pjesën organizative brenda Kosovës. Dhe si është pritur festivali nga komuniteti lokal? Tash e 5 vite nga se tashmë viti 5. Tashmë është bërë një traditë edhe festivali po organizohet për ditët e Mërgatës në gjitha komunat e Republikës së Kosovës, në Kameni, Gjilan, Ferizaj edhe Viti. Kështu që qytetarët kanë mësuar që tash në këtë verë e kanë një festival ku mund shohin grupe nga Amerika Latine, Meksika, Panamaja, Polonia, Bullgaria, vendet ndryshme të botës, cilat me shumë kënaqësi vinë edhe ndjekin në sheshet e qytetit në ambient të hapur. Prisni që edhe këtë vit të ketë sigurisht shumë vizitor? Them të drejtën, po nga eksperiencat e kaluara, vitin e kaluar deri në orët e mesnatës ka zgjatë koncertin në qytetin e Vitis, ku qytetarët presin edhe më tej një show nga grupet artistike cilat kanë qenë nga Brazili, nga vendet ndryshme. Tham që do zgjasi deri më 2 gusht. Në fakt, nata e fundit 2 gushti do t'jetë më ndryshe se net. Faktikisht me 1 gusht festivali përfundon. Me 2 gusht është përshëndetja me gjithë musaferët. Çfarë do ketë atë natë? Me 1 gusht do të ketë pas natës mbrëmje të cilat grupet do të performojnë në gala koncertin që organizohet në qytetin e Vitis. Do të jetë një parti organizuar për gjithë musaferët dhe artistët që janë pjesë e festivalit. Sigurisht që vendet e tjera ku shohin dhe folklorin ton, duke diçka shumë e bukur, diçka shumë interesante, si kanë qenë reagimet? Është e vërtetë që folklori ynë dallon prej shumë kulturave tjera dhe ka një interesim shumë të madh edhe për valët, edhe për etnosin folklorik shqiptar, të cilët kanë shpreh shumë interesim. Po të rinjt, mendon që po e humbasin interesimin për folklorin? Mendoj që do të bëhet një hap më tej që lënda e folklorit të futet edhe në shkollat e mesme ose shkollat fillore, që të mësojnë artistët tanë për kostumografin, valët dhe instrumentet folklorike, për arsye që gjithë artistët që
frekuentojnë për ansamble, e vetëm një rrugë që mësojnë për traditën është ansamblet. Dhe në këtë kohën e globalizimit, sa është e rëndësishme dhe ruajtja e identitetit kulturor? Shumë është e rëndësishme për arsye që në kohën e tashme gjithçka është duke u kalu në komercialitet dhe rrujtja e origjinës, rrujtja e originalitetit është shumë e vështirë momentalisht. Dhe cilat janë ato elementet e folklorit shqiptar që po na bëjnë unik në botë, nga se përmende jemi për të mirë më ndryshe se vendet e tjera? Mendoj vallja, kënga, instrumentet cilat vazhdojnë të jenë ende në skenë dhe po vazhdojnë të ruhen edhe në për fshatrat dhe në zonat e thella në vendet tona, po e bojnë që më rujtë kjo traditë. Dhe pra po i kthejmë festivalit, do të ketë aktivitetet të tjera? Pas festivalit që organizohet dhe Trueza Rumbullakt për vitin e 5 këtë vit, Shushet Seka në ditën e parë të hapjes, do të ketë vizita kulturore në qytetin e Prizrenit, ku artistët ndërkombëtar do të informohen, do të shohin pak për kulturën, historinë e Kosovës. Ndërkohë jemi duke parë dhe pamjet, sigurisht vitit kaluar, të festivalit organizuar në vitin e kaluar. Arsim, çfarë motivon, ju motivon ju personalisht që të mireni me organizimin e këtij festivali? Të them të drejtën që në 25 vjet frekuentoj në ansambël dhe kam qenë si vallëtar. Tash në pjesën e ndërkombëtarizimit të Kosovës që më ka bë pranimi në organizatën më të madhe në botë të folklorit, partner zyrtar në UNESCO, mund të them miqësitë, kulturat e reja, falendrimet, gjithçka që motivon është kur marr komente shumë të mira në arenën ndërkombëtare për vendin tem, për kulturën tem, cilën e promovoj me shumë dashni. Dhe si e shihni festivalin, të ardhmen e festivalit pas 5 apo 10 viteve? Festivalin është të shtrirë mbi 10 komuna të Kosovës, duke përfshirë një 10 ditë të festivalit, duke bërë që të jenë pranishëm diku 20 deri në 50 shtete, cilat e promovojnë Kosovën në shumë dimensione të mikpritjes dhe të kulturës tonë. Dhe pse qytetarët nuk duhet ta humbasin këtë festival? Qytetarët nuk duhet ta humbasin këtë festival se do të kenë shumë energji pozitive, do të njohin një kulturë të re, do të shohin një spektakël të jashtëzakonshëm, cilët ofrojnë artistët ndërkombëtar, që marrin pjesë në festivalet më të mëdha ndërkombëtare në Evropë dhe në gjithë botën. Dhe cilat janë, në fakt, cila është edhe ftesa që do ua bëje të gjitha atyre që të përjetojnë këto natë magjike? Unë ftoj gjithë qytetarët që me datë 28 korrekt janë në qytetin e Ferizajit, shohin një spektakël të jashtëzakonshëm, shohin një paradë në sheshet e qyteteve, se si luhet në valët tradicionale nga vendet ndryshme të botës. Me 29 korrekt janë në qytetin e Kamenicës, një qytet shumë mikpritës, një komunë shumë mikpritëse, shohin paradën, gjithashtu edhe koncertin në natët e vona nga ora 20, pramje me datë 30. Ftoj gjithë qytetarët në qytetin e Gjilanit, shohin gjithashtu koncertin, dhe 31 dhe 1 gusht mos të humbasin natët magjike në qytetin e Vitis, ku do të jetë një spektakël i jashtëzakonshëm. Mbetëm diçka pa thënë për festivalin, Arsim? Jo, apo besoj që u thanë të gjithë ato që do duhej ditë teleshikuesit. Dhe një mesazh të fundit për të rinjt dhe folklorin. Ta duam vendin tonë, ta duam kulturën, ta duam kostumin tonë tradicional, ta duam plisin, ta duam gjithçka që është e jona, e vetmja zgjidhje për që të njihemi në botë është përmes kulturës dhe identitetit tonë ilirian. Arsim,
Nuk ka më bukur se si të mbyllë kjo intervistë me këtë mesazh dhe që dhatë. Unë i falenderoj shumë që ndatë kohë ishit mysafir në programin e mëngjesit, të qëroj dhe shumë suksese dhe shumë vite jetëgjatësi këtij festivali. Ju prift e mbara, nga se është një festival jo i zakonshëm, kështu që dhe thëmë të gjithë që sa më shumë përkrajnë këtë festival, nga se është një prezentues i jashtëzakonshëm i Kosovës në botë. Faleminderit shumë për ftesën, faleminderit për mundësinë e promovimit të festivalit, falenderoj gjithë ata bashkëpunëtorë dhe donatorë cilët e kanë mbështetur festivalin dhe do vazhdojnë me mbështet. Ju prift e mbara me tutje. Faleminderit. Dashur miq, pas kësaj interviste vazhdojmë tutje rrjedhën e programit të mëngjesit me një moment